Kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi e ka pranuar dhe shqyrtuar iniciativën e grupit të pavarur parlamentar të VMRO-DPMNE-s dhe koalicionit për Maqedoni më të mirë për testim vullnetar për drogë të deputetëve, por thot se s'ka mundësi ligjore për ta realizuar. Çka do të pritet? Kontrolli sistematik. Kontrolli i fundit sistematik i deputetëve është realizuar në vitin 2017, ndërsa i radhës do të realizohet gjatë këtij viti. Ligji për deputetët, rregulloria e punës së kuvendit dhe kushtetuta e Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk ka asnjë bazë ligjore sipas së cilës kryetari dhe kuvendi do të mund të realizonin iniciativën e grupit të pavarur parlamentar. Kushtet për kandidim, për zgjedhje dhe për punën e deputetëve të kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut janë të përcaktuara qartë dhe së këndemi, kryetari s'mund dhe s'duhet të veprojë jashtë kompetencave të tij ligjore. Sipas nenit 22, paragrafi 1 i ligjit për siguri dhe shëndet në punë, punëdhënësi duhet të siguroj kontrole mjekësore për punonjësit, të paktën çdo 24 muaj. Deputetët dhe stafi i kuvendit, si dhe të gjithë personat e punësuar në shtet, shkojnë në kontrole të rregullta vjetore mjekësore, të cilat janë dëshmi e gjendjes së tyre shëndetësore, than nga kabineti i Xhaferit. Testi i drogës bëhet përmes urinës. Aty gjurmët e drogave mbeten më gjatë se në gjak. Testi mund të bëhet edhe përmes fijeve të flokëve, por një test i tillë kushton rreth 1000 euro. Për më tepër, si janë të sakta pretendimet e koordinatorit të grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s, Nikola Micevski, se kuvendi dhe panisur zyrtarisht iniciativë mund të përcaktoj përgjegjësinë e një deputeti, tha Xhaferi. Sipas kodit të etikës për deputetët, neni 15, kryetari i kuvendit s'ka kompetenca në procedurën e përcaktimit të shkeljeve të kryera të leta dhe të rënda dhe për shqiptuar masa ndaj deputetve, thot ai.